Ndërko, Rumania do të luaj ndeshjen e radhës pa tifoz për shkak të banderolës që u shfaqi në ndeshjen kundër Kosovës, edhe Federata Rumune do duhet të paguajë një gjob prej 52.000 eurosh. Në ndeshjen kundër Andorës do të lejohen vetëm fëmijët e shkollave dhe ata të ekipeve të moshave.